Kë shpëtoi kjo? Kristin. Edhe nëse tha lideri ka avantazh, thash, "Okej, mirë, të kërkoj falje, qëllimet e mia është që kur ta bëj dikë lider, të bëj dikë që si s'u ka respektuar mua kur kam qenë lider, më kupton?" Nëse iku me A kjo. do thotë pse ka bën atë? Ndërkohë kur kam pasur mundësi zgjedhje, gjithmonë ka qenë Greta. Edhe te sfida, kalkulimet e mia kanë qenë të sakta, sepse Greta në çdo prank ka dalë me Selinin, duke i dalë kundra Selinin. Kështu që sikur mu më leverdiste me pas Mirin në sfidë, Gimbën në sfidë, Gretën në sfidë, për me nxjerr Inën, unë e logjikova që a kjo vajzë njerëzit janë kurioz, unë jo, se unë nuk di ç'a bëhet jashtë, po me sa logjikë edhe me ç'a kam pa deri tani, e kam logjikuar që këto njerëzit duhet ta shikojnë deri ku do shkojë marrëdhënia e Gretës dhe Selin. Pse ashtu e bën këtë punë kjo? Ah, po bravo. Ti ke nejt me Gretën më shumë se kam nejt unë që kur ka ardhur Greta aty. Ti do ta pyesësh Gretën, nuk takon më me. Po është duke që shkrim atë. Po jam duke ditë nga ana jote. Sepse Pse Greta do po bëni bën këtë punë? lojë. Greta po bën lojë këtu brenda. Me ty e gjeti me bë. A, nuk e di unë. Tu nuk flasë. Ndërsa mu kur kanë ardhur njerëzit me më thënë që Mingo, ajo është fal, e pse poshtër, ato ajo bë? është kështu, Pse ajo pse është bën këtë kështu. punë? Ha, pse? Se nuk është se ajo ka xhelozi se është me ty ose xhelozi se Se që s'ka lidhje. Që shumë dhe me Gretën i vjen ashtu shumë, si në shumë. Po. Ne kam shumë shoqe. Po dhe mu vetë shumë mirë me të, po po habitet me Greta ka një shumë interesant. Se mund më thonë diçka nesër ta ndërroj. Nëse thotë diçka tjetër. di. Apo Po nuk e di se kam provuar E, di unë, se jam qëto. Unë mrapa Edhe, të jetë shumë. e, nashta ma mirë e di unë, nashta ma mirë e di unë se kjo. Shumë Unë më shumë rri me Gretën se që rrem kjo. Kjo flan me Po të. është fakt, edhe unë kam ndaj, po prandaj thotë Edhe kam ndaj, tash- tash më kam ndaj një orë gati lavanderi me Në të. do tash. E, Greta në ditë thot që, o, sot një jemi bashkë, ditën tjetër thot, ajo nuk ka shok të pas të me mrena. Tani ditën tjetër thot, e, ditën tjetër thot, kuptoj se është keq. Tani ditën tjetër thot, no, se ajo, së thot,